الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كبيرا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا. اللهم واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بقوم فتنة فاقبضنا إليك غير مفتونين. اللهم اجعلنا ممن قال فيهم نبيك صلى الله عليه وسلم: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله أو يتدارسونه فيما بينهم أو يذكرون الله عز وجل إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله فيمن عنده. ما يمنع الله تجيت مشيش متمشير واسد فلنرم الله جل جلاله زوتن كريوسن باطرابة مرسي ذا بكيمت تي شوشن متداشر نتي ذا درقوار نتي محمد صلى الله عليه وسلم dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Allahun xhelal xhelalu i lutem duke thënë: O Allah, o Zot i gjithësisë, ne prej teje kërkojmë të na dhurosh xhenetin. Sa ti më gjallë, o Allah, na mundso që të punojmë, të veprojmë dhe të sillemi ashtu siç i ka hije banorëve të xhenetit. O Allah, na ruaj nga zjarri i xhenemit. Sa ti më gjallë, o Zot, na mundso që të ruhemi nga çdo gjë që mund bëhet sebeb dhe shkak për të dënuar në zjarrin e xhenemit, prej fjalëve, prej veprave, apo prej sjelljeve. I lutëm Allahun Xhelal Xhelaluhu që të na forcoj imanin dhe besimin. I lutëm Allahun Xhelal Xhelaluhu që të na rregulloj punën e botës tjetër. I lutëm Allahun Xhelal Xhelaluhu që të na rregulloj punën e kësaj dynjaje, se ne këtu po jetojmë. Allahut i lutëm që jeta jonë të jetë shkak dhe sebeb që të na shtohen sevapët dhe të mirat. Allahun Xhelal Xhelaluhu i lutëm që vdekja jonë të jetë shkak dhe sebeb që me të na ndërpriten gjunahet dhe mëkatet. I lutëm Zotit Gjellë Gjellaluhu, që ne son të jemi për aty në njerëzve për cilët Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka përgëzuar duke thënë: sa herë që një grup njerëzish ulen në një shtëpi për shtëpijave të Zotit, siç po bëjmë ne sonte, për të lexuar fjalën e Zotit ose për të përmendur Allahun, mëshira e Allahun do të derdhet mbi ta. Lus Allahun që të na mëshirojë të gjithëve pa përjashtim. Do të derdhet mbi ta qetësi shpirtërore, i lutem Zotit na qetësoj zemrat dhe shpirtrat. Do të rrethohen nga me lajket e Zotit, lusë Allahun që bashkë me ne tjenë dhe me lajket e ti. E më bukur se të gjitha këto, Zotit këta njërës si që janë në tokë, do të përmenda ti ku është ai. Lusë Allahun që t'jemi ne për këtyre njërzve. Thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: dhe kur qohen këta njërës nga këto takime dhe tubime, dikush nga qielli thërret, qohuni se Zotit u a ka falë gjunahet gjitha të sija që i kine pas, Allahun u a ka këtyn se vape. Lusë Zotit në madhë, që t'jemi ne pa përjashtim për këtyn e njerëzve. Amin. Pa dyshimin më të vogël, se çdo moment dhe çdo çast që kalon nga jeta e kësaj bote, pavarësisht se ndonjërit prej nesh i duket se rritet mosh, apo i shtohet numri i viteve, faktikisht e vërteta dhe realiteti është se kapitali po i mbaron. Njëriju të Allahu Xhelal Xhelaluhu ka dhënë një kapital, e nësaj të këti kapitali njëriju fiton ose humbë. Njësoj si tregtit e kësaj bote, njëriju e njës tregtin e ti në bazë të një kapitali X. Dhe në bazë të këti kapitali dhe logarit dhe zotësin e ti në tregti, deli fituar, por edhe mund të falimentoj, pavërsisht se e kishte kapitalin. Jeta e kësaj bote, ymri, pra jeta që ti po jeton, jeta me ditët e saj, me orët e saj, me sekondat e saj, me çastet e saj dhe me momentet e saj është kapitali jot. Një kapital i cili është me llogari të hapur. Dhe kjo llogari e hapur fillon nga mosha pubertetit, që është 13 vjeç, 14 vjeç, 12 vjeç, edhe 11 vjeç në këto kohë të vështira, në këto kohë të këqija ku interneti, televizori, revistat, gazetat e ndihmojnë rinin
për të pjek më herët se sa që kanë qenë pjek më përpara. E rëndësishme nga kjo, nga kjo moment hapet gjirologaria e ahiretit dhe mbyllet, kur mbyllet, mbyllet ditën kur të takojmë Zotin Xhelle Xhelaluhu. Sepse ka njerëz që vazhdon të rri xhiro e llogarisë e hapur deri në ditën e gjykimit. Nëse ka bën mirë, llogaria bankare i shtohet. Nëse ka bërë keq, edhe ajo llogaria bankare nga kahu minus i shtohet, Zoti na ruaj. E gjithë kjo është produkti kujt? I kapitalit që Zoti neve na ka dhënë në jetën e kësaj bote, që quhet ymri ose jeta e njeriu. Kështu që ne dashje pa dashje po udhtojmë drejt këtij fundi, drejt këtij fundi që ka emrin ahiret. Drejt këtij fundi që do të përfundoj me takimin e Zotit Xhelle Xhelaluhu, me takimin e Allahu Xhelle Xhelaluhu. Mirë po, të ishte një udhëtim, kështu si që kuptojmë ne nga ana gjuhësore, apo nga ana e traditës, do të ishte shumë e lehtë, sepse njëri u thonë, mund të kaloj mirë edhe rrugës, mund të thoj me avion, mund të thoj me tren, mund të thoj, edhe mund të mahnitet gjatë udhëtimit, dhe nuk e ndjen ndoshta udhëtimin, sidomos në këto kohë kur udhëtimi është lehtësuar dhe mjetet e udhëtimit janë bërë tepër komode dhe të përshtatshme për të qenë sa më argëtuese për njeriu që thon. Mirpo udhëtimi për në ahiret ka të njëjtin problem. Udhëtimi për në ahiret është bërë shumë komod, shumë argëtues, saqë e ka humbur seriozitetin e tij dhe njerëzit kujtojnë se jeta është ke treni. Llogaritë një i cili ka hyrë trenit nga Tirana për shku në X vend caktuar dhe harron që do të shkojë në filan vend, po aty thot po ndërtoj jetën tim me këtu në tren, se që e ka bukur, shef kodra, shef male, shef fusha, e harron i shkreti se një dit do zbesi nga treni edhe do të shkojë në vendin dhe në destinacionin ku është nisë për shku. Kështu edhe një unë jetë në kësaj bote. Hutohet, harron, kujton se ky mjet i udhëtimit është jeta e tij, dhe është gjithçka nga jeta e tij dhe harron dhe çuditet në një moment pastaj kur del përpara Allahu Xhel Xhelaluhu në sajt e asaj që ai ka vepruar në jetën e kësaj bote. Për këtë arsye vin këto mësime që ne në këtë rrugtim dhe në këtë udhëtim për tek i madhi Zot Xhel Xhelaluhu të përgatitemi. Përgatitemi dhe të kuptojmë se nuk është gjithçka jeta në tren apo jeta në avion. Gjithçka është vendi se ku do të shkojmë, vendi se ku do të ndalojmë. Dhe se jeta e kësaj bote nuk është gjë tjetër vetëm se laibun wa lahu, nuk është gjë tjetër vetëm se loj, huti, të fakhur, bejnëkum, fil amuali, wal eulad, momente ku një ju lavdrohet me pasunin e ti, lavdrohet me trashgjimtarët e ti dhe me farefiset e ti, e faktikisht gjitha këto pasaj një ju i len dhe ikë nga kjo botë si që ka ardhur ose më keqë si sa që ka ardhur në jetën e kësaj bote. Do tjetë sot, insha Allah ta'ala, tematikat cilën, për cilën ne do të flasim një moment shumë i rëndësishëm dhe ndihm e madhe për njeriu në rrugëtimin e ti për të këzoti. Që tjetë i sukseshëm në këtë udhëtim dhe që mos ketë gjë që ta pengoj nga kjo udhëtim dhe që tjetë sy hapur dhe sy qel që mos të ikë asë njëherë situata nga duart dhe që mos ketë penges apo mos ketë sfid që mund të ndalë këtë njëri në rrugëtimin dhe udhëtimin e ti për të këzoti i gjithësis. Çështja për cilën do të flasim është diçka për cilën njerëzit vazhdimisht për të garojnë. Diçka që njerëzit gjithmonë kanë si qëllim dhe e pretendojnë. Dhe për të mendojnë se po mundohen dhe po lodhen. Është një çështje që është ushqimi i zemrave. Arom për shpirtrat, ushqim i të brëndshmes dhe të padukshmes. Si kur mos ishte kjo gjë, njëriu do të jetonte në detin e rrësirave, sepse ajo është dritë. Si kur mos ishte kjo gjë, zemrën do të sulmonin gjitha smundjet, sepse ajo është ilaç. Si kur mos ishte kjo gjë, njëriu do të pushtonte stresi dhe depresioni, sepse humbja e saj do të thotë të humbësh kuptimin e jetës. Çështja për cilën do të flasim është ajo çështje për cilën thotë një poet: Mali bi meshike o mali bi mithli sejrike mu meheli
تمشي رويدا وتجيء في الأول. Thot një poet arab, është për të çudit me ty, thot, dukesh sikur ecën nga dal, po gjithmonë je në vendin e parë. Kjo është ajo gjë që nëse një ju e zotëron dhe arrin, ai do duket në pamjet njerëzve dhe në sytë njerëzve, sikur nuk ecën, ose sikur ecën nga dal, po faktikisht ai gjithmonë do të jetë i pari. Çështja për cilën do të flitet sot insha Allahu Teala është një çështje të cilën gjithë njerëzit e pretendojnë. Gjithë, pa përjashtim, besimtari dhe jo besimtari, i mirë dhe i keqi, i devotshmi dhe kriminali, gjithë e pretendojnë. E kur Zoti ju kërkoi argument për të, pjesa më e madhe e njerëzve dolën jashtë loje. Bëhet fjalë për thënien e Zotit Xhellal Xhelaluhu, kul in kuntum tuhibbun Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Thuaj, nëse me të vërtetë doni Allahun, pasomëni mua, pra Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, që t'ju doj juve Allahu Xhellal Xhelaluhu. E do t'ju afal të gjitha gjunahet, se Allahu është mëshirues, Allahu është Fadus i madh. Dhe në momentin që u kërkua ky argument, shumë pak njerëz qëndruan dhe pjesa më e madhe u tërhoqën nga loja, siç e tham. Dhe më njëherë, mbas kësaj, ju kërkua atyre që pretenduan një gjë të tillë, pra besimtarve dhe muslimanëve, ju kërkua një argument tjetër i cili vërteton dashurinë përveç pasimit të Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, atyre ju kërkohej edhe një argument tjetër. Kush ishte argumenti tjetër? Thot Zoti, ju jahidun fi sabilillah wa la yakhafun fillahi lawmat laim. Bën jihad në rrugë të Allahut dhe nuk i friksohen qortimit të qortuesve. Dhe fjala jihad këtu nuk nënkupton thjesht luftën, po nënkupton çdo lloj mundi dhe përpjekje që bën njeriu për hir të Allahut, Xhellal Xhelaluhu. Dhe në emër të Allahut, dhe në emër të përpjekjes për hir të Allahut, nuk i interesojnë qortimet e qortuesve dhe kritikat e kritikuesve. Sepse atij i intereson Allahu dhe i intereson kënaqësia e të madhit Zot, Xhellal Xhelaluhu. Dhe kur u kërku ky rekomandim, dolën shumë prej besimtarve nga loja. Dhe mbetën përsëri pak. Dhe atyre që ju mbetën, ju erdhi një ofertë. Dhe atyre ju tha, inna Allah ishtara min el mu'minina enfusahum wa amwalahum bi anna lahum el jannah. Oferta ishte, Zoti do t'ju blejë juve shpirtrat dhe pasuritë, sepse don t'u akompensoj me xhenet. Dhe kur këta e pranuan këtë ofertë që u erdhi nga Zoti Xhellal Xhelaluhu, Allahu a ktheu edhe një herë shpirtrat në vend, duke ju thënë, siç e ka përmend Allahu në Kur'an, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat, bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun, farihina bima atahum Allahu min fadlihi wa yastabshiruna بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Mos kujto dhe mos mendo se ata që japin jetën e tyre për këtë fe dhe për këtë besim janë të vdekur, ata nuk janë të vdekur, janë të gjallë tek Zoti i tyre. Zoti i furnizon të kënaqur dhe të gëzuar për miqësitë që Zoti u ka dhuruar dhe për gëzues për njerëzit që do të vinë mbas tyre. Normalisht, në sajtë të këtyre tre rretheve, ose tre suazave për cilat ne folëm, zhvillohet edhe e që quhet dashuria për të madhin Zot, Xhelle Xhelaluhu. Nëse pema e dashurisë për Allahun mbillet në zemër dhe ujitet me ujin e sinqeritetit
dhe të bindjes dhe përkushtimit. Atëherë, kjo pemë do të japë frytet e saj, të cilat përfundojnë tek një pemë tjetër. Ajo pema tjetër e ka emrin Sidratul Muntaha. E kjo pemë me frutat e saj nuk i njeh kohët dhe stinët. Në çdo moment prodhon dhe jep fruta. Edhe një herë, nëse pema e dashurisë mbillet në zemrën e njeriu dhe ujitet me ujin e sinqeritetit, me ujin e kulluar të sinqeritetit, dhe ushqehet me bindjen dhe përkushtimin, atëherë kjo pemë çel dhe lulëzon dhe jep fruta. Këto fruta nuk janë fruta këtu në tokë, po janë fruta në qiell, ku tek një pemë tjetër që quhet Sidratul Muntaha, bashkohen dy pemët, pema e dashurisë që del nga zemra e njeriu me pemën e Sidratul Muntaha. Pra këto fruta nuk janë fruta që përjetohen ose ndjen, po shkojnë direkt ke Zoti i Gjithësisë dhe i pranon Allahu Xhella Xhelaluhu atje ku është ai. Si arrihet? Sepse nëse arrihet, ke arritur gjithçka, e nëse humb, ke humbur gjithçka. Pa të jeta nuk ka kuptim. Çdo gjë në këtë botë bëhet të merr, dhe çdo gjë në këtë botë pa të bëhet e errët. Asgjë nuk ka shije, po nuk çe dashuria për të madhin Zot Xhella Xhelaluhu. Si koncept, kur themi dashuria për të madhin Zot, fjala dashuri nën kupton 5 gjëra, po nuk qen nuk ka dashuri. Se fjala dashuri nuk ka koment, no koment. Dashuri, çdo të thotë dashuri, faktikisht në shkencat e islamit ka koment dhe ka interpretim. Kanë thënë dietarët e islamit, normalisht, kjo është një shkencë me të cilën merren vetëm dietarët e zemrave të islamit. Pra kemi dietarë në shkencat e islamit që quhen dietarët e zemrave, si Ibn al-Qayyim, Zoti i mëshiroft. Ata merren me këtë punë. Këto lloj përkufizimesh nuk i gjen as në filozofi, këto lloj përkufizimesh nuk i gjen as në psikologji, këto lloj përkufizimesh nuk i gjen askund, vetëm se në islam. Sepse normalisht islami është një fe që buron nga Zoti, e Zoti është ai i cili njeh çdo gjë mirë në detaje, dhe normalisht një dije që buron nga Zoti nuk mund barazohet, as nuk mund krahasohet, as nuk mund vihet shenja e krahasimit mes saj dhe mes çdo lloj dije tjetër e cila ka burimin nga mendja njerëzore. Dashuria është atëherë kur janë 5 gjëra. Dashuri do të thotë kthjellësi dhe bardhësi. Njeriu që ka dashurinë është dhe i bardhë në shpirtin e tij, është dhe i lirë në shpirtin e tij. Është i kthjellët në shpirtin e tij ai që ka dashuri për të madhin Zot Xhella Xhelaluhu. Dy, dashuria do të thot dukje. Dukje, dashuria duket, nuk fshihet. Ai që ka dashuri për dikë, kjo dashuri do të duket tek ai, nuk mund ta fshi, është diçka që duket. Tre, është diçka që ka të bëjë direkt me ndjesitë e zemrës. Pra dashuria nuk është një fjalë që robi e thot me gojë, apo një shprehje që njeriu mund ta bëjë me veprime të thjeshtë. Origjina e dashurisë është tek zemra e njeriu dhe tek shpirti i tij. 4. Kujdes. Ai që ka dashurinë është dhe i kujdesshëm. Sepse nuk do në asnjë mënyrë dhe në asnjë moment të prek ndjenjat e të dashurit të tij. 5. Qëndrueshmëri dhe përhershmëri. Pasi dashuria nuk është me momente dhe me kohë, ajo është gjithmonë për atë që njeriu e don. Atëherë nëse dashuria ka bardhësinë, thjellësinë, ka dukjen, ka shpirtin dhe zemrën, ka kujdesin dhe përhershmërinë, kjo është ajo e cila quhet dashuri. Dhe gjithë secili prej nesh i mendoj këto gjëra tek ai që do. Dhe mbi të gjithë këto gjëra që njeriu do, këto 5 gjëra duhet të jenë raportet me Allahun Xhella Xhelaluhu.
Nëse njëri do t'i ketë këto, atëherë do t'jetë feja e tij dhe besimi i tij me shije dhe me ëmbëlsi. Atëherë feja e tij dhe besimi i tij do të marrë kuptim. Ka thënë pejgamberi sasem, thelathun men kun në fihi, vëgjët e bihin në halavët e iman. Tre gjëra kush i ka në këtë bot, do të ndjej se ç'është imani dhe besimi i tij. Tre gjëra kush i ka në këtë bot. Një nga këto tre gjëra kush është? Të jetë Allahu, Xhellal Xhelaluhu, dhe i dërguar i tij, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, me i dashur për të se çdo gjë tjetër. Të jetë Allahu, Xhellal Xhelaluhu, dhe i dërguar i tij, sallallahu alaihi wasallam, me i dashur për të se çdo gjë tjetër. Pa zemrën e njeriu, ta pushtoj dashuria për të madhën Zot dhe dashuria për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Kjo nuk përjashton që njeriu të ketë dashuri dhe për gjërat e kësaj bote. Nuk përjashton që njeriu të ketë dashurinë e natyrshme, siç ka vendosur Allahu xhelel xhelaluhu, dashurinë për bashkëshorten, dashurinë për fëmin, dashurinë për një punë i caktuar etj etj. Mirë po, dashuria për Allahun është dashuri e shpirtit. Dashuri e shpirtit. Nuk është dashuri thjesht ndjenjash. Është një dashuri e cila orienton kahun e udhëtimit. Dashuria për Allahun orienton kahun e udhëtimit njeriu, për ku po udhëton dhe drejtimin në të cilin ai po udhëton. Pra nuk është si dashuritë e tjera. Përkundrazi, çdo dashuri ngrihet mbi dashurinë e Allahut xhelel xhelaluhu. Flas për besimtarët, për muslimanët. Dhe se çdo lloj dashurie që bie ndesh me dashurinë e të madhit Zot, për besimtarët nuk është më dashuri, po quhet sprov. Pse? Çdo gjë që mund pengoj dashurinë të madhit Zot, ose që mund çoj në humbjen apo në shkëputjen e lidhjeve me Zotin xhelel xhelaluhu, ajo më në konceptin fetar Islam nuk quhet më dashuri, po kthehet në sprov për njeriu. Normalisht dietarët e Islamit kanë dhënë përkufizime interesante në lidhje me dashurinë për të madhin Zot. Dashurinë si koncept e trajtuam si koncept, pastaj dashurinë për të madhin Zot do të marrim inshallah taala më shumë se ndoshta 15 ose 18 përkufizime se si dietarët e Islamit e shohin dashurinë për Allahun në këndvështrime të ndryshme dhe gjithsecili e sheh në një këndvështrim dhe kur ti mbledhim gjitha këto këndvështrime do të marrim një panoramë më të qartë se si faktikisht funksionon dashuria për të madhin Zot. Për Allahum, Gjellë Gjellalu. Njëri për tyre shprehej duke thënë, dashuria për Allahum është të anosh gjithmon nga i. Gjithmon të ish i këthym nga i. Gjithmon të ish të anosh gjithmon nga Allahum, Gjellë Gjellalu. Gjithmon, kur përbalet Allahu dhe dikush tjetër, ai që ka dashuri për Allahum, ku anon? Të Allahum, Gjellë Gjellalu. Vazhdimisht të anosh nga Allahu xhele xhelaluhu. Vazhdimisht të jesh nga krahu ku është Allahu xhele xhelaluhu. Sprova, po jo. Faktikisht dashuria këtu duket. Se gjithë thonë që e dum, gjithë thonë që e dum. Por realisht, momentin që përballet Allahu dhe dikush tjetër, qoftë kjo puna, qoftë kjo rroga, qoftë kjo fama, qoftë kjo qefet, epshet, përballen Allahu dhe këto gjërat e tjera, çfarë do qoftë, kjo gjëja tjetër. Ku anon njeriu, do të thotë se atë don më shumë. Sepse ka hi koha e kujt e lafologjisë. Gjërat shihen konkretisht. Dhe konkretisht duket ku njeriu anon. Se me lafet gjithë thonë e duan Allahun fort, edhe qafirat, edhe ato që janë jashtë, që s'kan lidhje me Allahun as me fenë e tij, thonë, ne Allahun, ne duam më fort se ju që falemi. Dy, të jetë, dhe kjo është më interesante se sa e para, të jenë dëshirat e tua në përputhje me dëshirat e ti. Të jetë vullneti jëtë në përputhje me vullnetin e ti. Kjo është dashuria. Unë s'kam dëshirë tjetër përveç se asaj që Zotit dëshiron. S'ka vullnet. Flasim për besimtarë, nuk po flasim për vetëndime, po flasim në parim dhe si koncept. Po se ku jemi ne, Allahu e dinat pun, Allahu na falë dhe na mëshiroft.
mos të ketë tek një jo dëshirë tjetër, vetëm sa ato dëshira që përputhen me dëshirën e ti. Mos të ketë tek një jo vullnet tjetër, vetëm sa i vullnet që përputhet me vullnetin e ti. Të doj atë që ai e don dhe të urrej atë që ai e urren. Një përkufizim tjetër thoshte, hua el mahu wal ithbat. Dashuria është, ose konsiston në faktin, e fshirjes dhe lënjes. Shumë e shkurtër. Thot të fshish çdo pasoj që të vjen prej ti, edhe nëse nuk të pëlqen, ta fshish, si kurse ekziston, dhe të përqendrohesh tek ai vetë. Që do thot, njëri unë jetë mund përballet me disa situata që nuk janë të kënaqshme për të, po këto ati nuk i interesojnë, i fshin gjitha. Pse? Sepse ati i intereson ai vetë. Kush është ai vetë? Allahu xhella xhelalu. Një përkufizim tjetër thoshte, el mahabbetu muwata'atu al-qalb. Të dashuria, po si thonë faktin, e përputhjes së rrahjeve të zemrës me dashurinë të madhe të Zotit. Edhe zemra rreh me dashurinë e Allahut xhella xhelalu. Atëherë kur njeriu edhe rrahjet e zemrës tij, çdo rrahje në zemër rreh me dashurinë dhe duke shprehur dashurinë për të madhin Zot xhella xhelalu. Kjo nuk nënkupton se ai që e don Allahun do të thotë se zemra e tij ka një tingull tjetër apo një melodi tjetër apo një rrahje x caktuar, por kjo nuk kupton se zemra e tij është aq e lidhur me Allahun xhella xhelalu, saqë zemrën e tij nuk e gjen vetëm se tek ajo që Zoti e kënaq, vetëm se tek ajo që Zoti xhella xhelalu e gëzon, domethënë prej punëve që mund të bëjë njeriu. Një përkufizim tjetër thot el qiyamu bil khidme. Dashuria konsiston në faktin e shërbimit. Ti shërbesh. Po si ti shërbej Allahut? A ka nevojë Allahu për shërbimin e njeriu? Ka nevojë Allahu që ti shërbej njeriu? Allahu është absolut. Zoti është i përkryer, i përsosur. Është absolut, nuk ka nevojë që ne të shërbejmë. Jo, nuk ka nevojë Zoti ti shërbesh. Po ti shërbesh fesë dhe besimin, duke zbatuar atë në jetë. Kjo është. Dhe nuk ka për qëllim këtu të shërbesh Zotit, se Zoti është absolut, s'ka nevojë. Somed çdo thot në gjuhën shqipe, somed do të thot i panevojshëm për krijesat e tij, për të cilin kanë nevojë të gjithë krijesat e tij. Ky është Allahu. S'ka nevojë që të shërbejmë Zotit. Mirë, po ne i shërbejmë vetes sonë, i shërbejmë fesë se Zotit xhela xhelalu, atëherë kur ne bëjmë detyra që Zoti na ka ngarkuar dhe largohemi nga ato gjëra që Zoti xhella xhelaluhu na ka ndaluar. Një përkufizim tjetër interesant thoshte istiqlalul kathiri min nafsik wastightharul qalili min habibik. Të paksosh atë që buron prej teje kur bën shumë. Ta paksosh, ta shofësh si asgjë. Dhe të shofësh shumë, qoftë edhe pak kur të vjen prej të dashurit tënd. Ta shofësh shumë. Gjërat e tua, sa herë që bën, sa herë që shton, thu s'kam bërë gjë. E sa herë që të vjen diçka prej dashurit tënd, prej Allahut xhela xhelaluhu, ti e shumëfishon dhe e shton dhe e shef atë si mirësi. Dhe begati, pse do të thotë në njëri? Të mija të shoh, edhe pse bëj shumë, pak, dhe nëse më vjen pak prej Zotit ta shoh shumë, sepse sado që të bosh ti, sado që të bosh, nuk e bërë atë që Allahu meriton. Sado që ti të bësh, ajo prapë mbetet për të parë, a është bërë ashtu siç duhet apo jo? A është bërë sinqert apo nuk është bërë sinqert? Pse ta shohim si të madhe dhe me të madh
atë pak që na vjen prej Allahu Xhela Xhelaluhu, sepse neve na mjafton që i dashuri na ka kujtuar me të mirë. Nuk na intereson se sa na ka sjell. Neve na mjafton që ai na don fort që na ka sjell dhurata. Edhe pse ndoshta mund duken pak, po faktikisht asnjëherë dhuratat e Zotit nuk janë pak. Se vetëm çmimi i syve që të ka dhënë Allahu në këtë botë, nuk e di se sa kushtojnë treg, një palë sy me pasportë i blerë. Një palë vesh me pasportë i blerë. Një zemër me pasportë ta blerë sa kushton. Kështu që nëse të vjen diçka prej Zotit, ajo është çfarë? Në krahasim me këto mirësi që të ka dhënë Allahu Xhelel Xhelal. Kështu që pak ne po i themi kështu pak, po faktikisht asnjëherë nuk ka pak nga Zoti Xhelel Xhelaluhu. Për kufizimin tjetër thot, istiklalul këthiri min taatik, wa istikhtharul kalili min gjinajetik. Të paksosh adhurimet, se ajo ishtë në gjashmën me të parë, pa nëse ti bon shumë, mos t'i shofësh, mos të mbështetesh tek veprat shumë që bën, thot, wastikthaurul kalili min gjinajetik. Faktikisht, thot, duhet shumë fishosh kur bën të këqija. Kur bën të këqija, ti shumë fishosh. Nëse bën të mira, mos u mbështet tek të mira që bën. Nëse bën të këqija, menoj shumë. Po pse kështu? Pse ky lloj raporti? Përsa i përket mirave e thamë, po përsa i përket këqijave, ato të këqijat në syrin ton mund duken kaq të vogla. Mirë po realisht, a janë ke Zoti kaq të vogla apo jo? Në shumë gjona që ne nuk i shohim asgjë fare. Në njëri prej nesh, për shembull, ka probleme me namazin e sabahut, e nuk i duket problem se se fal sabahun në kohë, për shembull. Çfarë problemi? E shef si gjë shumë të vogël. Faktikisht, a është kjo realisht tek Allahu e vogël apo është shumë erë. Janë shumë gjona në jetë, ky është një shembull. Janë shumë gjona në jetë që ne i shohim si asgjë, po faktikisht ato mund të kenë peshë të madhe tek Zoti Xhelle Xhelaluhu. Një përkufizim tjetër thotë të jesh i përgatitur me të gjithën tënde ndaj porosive të atij që ti do. Vazhdimisht të jesh i përgatitur. Tha Zoti, duhet më marr abdes, edhe pse është ftohtë. Ti merr abdes, të intereson. I përgatit. Tha Zoti Xhelel Xhelaluhu që duhet më dhon zekatin, edhe pse je lodh e të karan kanë ndërn kërbishtet për ta bërë këtë pasuri. S'të intereson, i gjithmonë i përgatit. Asnjëherë nuk thua po si, pse? I përgatit gjithmonë. Në gjendje të gatshme. Një përkufizim tjetër interesant është el mahwu min el qalbi li kulli ma si wal mahbub. Kështu kur e them arabisht kur e ndjej më shumë. Thot të fshish nga zemra çdo gjë tjetër përveç të dashurit të vetëm Allahun xhallahu xhallahu. Ktu të fshish nuk nën kupton që njeriu mos të ketë dashuri për gjërat që është natyrshmëria e njeriu që të ketë dashuri. Por se bën fjalë këtu, kur ka përplasje, si që ishte në rastin e parë, kur ka përplasje, absolutisht fshihet çdo gjë përballë dashurisë së Zotit Xhelel Xhelaluhu. Një përkufizim tjetër ishte, ose që është thënë, iqamatu al-itabid daim. Kritika e përhershme është dashuria, kritika e përhershme. Kritika e përhershme. Gjithmonë e kritikon vetën. Gjithmonë thot prit se bona ashtu siç duhet, s'bona ai sa duhet. Se bëra ashtu siç e meriton. Ora pse e bëra këtë? A ishte më të vërtet për hir të Zotit kjo që bona atë? Qortimi i vazhdueshëm. Qortimi i vazhdueshëm i kujt? I vetes. Përgjithësim tjetër, interesant ishte, në të gara lehu, bjen një hibbahu mithluk.
që mund ta përkthejmë shqip, të vi zor nga vetja jote, që ti jesh ndër pretenduesit të dashurisë së tij. Do të thonë, a jeti me të vërtet për atyre që e duan, a është me të vërtet sjellja jote, komunikimi yt, veprat e tua, punët e tua, a janë faktikisht që tregojnë dashuri, a nuk është për të ardhur zor? Kur ke zor për vetes tate dhe ti pretendon dashurinë e ti, atëherë ky është argument i dashurisë për Zotin Xhella Xhelalu. Një tjetër thot, dashuria është atëherë kur bien tokë frutat e përputhjes dhe bindjes. Kur bien tokë, pra kur duken tek njeriu frutat e kujt e përputhjes së dëshirës me dëshirën e Zotit dhe bindjes ndaj Zotit Xhella Xhelalu. Do të thonë, nëse njeriu bindet në këtë botë, nëse njeriu e orienton veten e tij tek kënaqësia e Zotit, tek dashuria e Zotit, këto janë frutet e dashurisë, për cilët ne folëm në fillim fare që tham pema e dashurisë. Kur ushqehet, kur ujitet me ujin e sinqeritetit dhe ushqehet me bindje, atëherë jep frutet. Dhe këto frute nuk njohin kohë, ditë natë, nuk njohin ditë, nuk njohin muaj dhe nuk njohin stin. Tu ti ukulaha kulle hinim bidhë në rabbiha. Në gjdo moment, në gjdo kohë, pradhon fruta. Allahu na falë, Allahu na mëshiroft. Një përkuvizim tjetër thot, el hubbu en hua en ten sa hudhu dhek. Dashuria është që ti të harosh qëfar të takon ty. Dashuria e vërtet është atëherë kur njëri harron se çfarë i takon. Pse? Si ka mundësi që njëri të harrojë çfarë i takon? Atëherë kur dashuria ka marrë, ka kapluar zemrën, njëri harron se çfarë i takon. Si dashuria e kësaj bote? Shumë herë ti nuk i shef dhe nuk i kërkon të drejtat e tua për hir të kujt? Për hir të dashurisë që ke për dikë. Nuk i kërkon hiç. Pse? Sepse dashuria për dikë ty të bën që të harrosh, për hir të dashurisë që ke, sakrifikon. E dashuria për Zotin bën që të harrosh çdo gjë që të takon. S'të intereson. Sepse ty të intereson kënaqësia e tij, ty të intereson dashuria e tij. Një përgjigjim tjetër interesant është tauhidu al-mahbubi bi khalis al-irada wa sidq al-talab. Njësimi i të dashurit tën, pra njësimi i Allahut me vullnetin e pastër dhe të kulluar dhe me punë të vërtetuar. Ta njësosh Allahun Xhella Xhelaluhu me vullnet pastër dhe ta vërtetosh këtë vullnet pastër me punë dhe me sakrificë. Një përgjigjim tjetër interesant thotë: "As-suqutu min suqutu kullu mahabbatin fil qalbi illa mahabbatul habib." Të bjerë nga zemra çdo dashuri përveç dashurisë së tij. Për këtë arsye, në një hadith është thënë, zemrat e njerëzve janë si puna e enëve. Zemrat e njerëzve janë si enët. Edhe faktikisht zemra është si enë apo jo? Zemra flas për zemrën organike, për zemrën fizike si organ, është si enë, është si enë. Thotë jo mes asim, zemrat janë si punët e enëve. Nëse gjenë Zotit dikën në zemrën e dikujt përveç ti, nuk pranon që të derdhet në atë zemrë. Prandaj dhe zemra duhet jetë pastër për Allahun. Nuk pranon Zotit që në zemrën e robit ti tjetë dikush tjetë përveç ti. Nëse është dikush tjetë përveç ti, largohet Zotit. Për asaj zemrë. Dhe normalisht
edhe një herë dua t'i kushtoj rëndësi faktit se nuk bëhet fjalë këtu për dashurinë e natyrshme, për dashurinë që ka fëmia për babën, baba për fëmin, burri për gruën, e gruaja për burrin, nuk bëhet fjalë për këtë lloj dashurie. Bëhet fjalë për atë dashuri e cila ose në emër të cilës sakrifikohet një dashuri tjetër. Kjo është ajo e rrezikshmja dhe e keqja. Kjo është ajo për cilën ne po flasim. Nëse një dashuri tjetër sakrifikon dashurinë për Allahun, atëherë ajo mbetet e dashuria për Allahun shafitet dhe zhduket. Thot njëri për ulemave të hershëm, gjithmonë këtën përkuvizimin që kanë bërë djetarë të hershëm, thot njëri për tyre, thot gaddu tarfi amma si vel habib. Mos t'i qojsh sytë kun tjetër, vetëm se te ki dashur jatë. Dhe këtu nuk ka për qëllim që mos me pa njëri ju në këtë botë, po ka për qëllim që njëri ju mos shoh aty ku Zoti hidhrohet. Mos shkoj zemra e ti, mos shkoj vijdani i ti, mos shkoj shpirti i ti, mos tanoj shpirti i ti, tek dikush tjetër vetëm se tek Allahu Xhelle Xhelaluhu. Imam el-Junejdi thoshte, narun fil kalbi jahriku kulle ma si wallah. Thot, një zjarë që ndizet në zemrën e njeriu dhe djeg çdo gjë tjetër përveç Allahut Xhelle Xhelaluhu. Ibn al-Qayyim al-Jauziyja tregon për një debat që ka pas Shejhul Islam Ibn Taymija me një nga këto dervishlerët, se këto dervishlerët nuk kanë se kanë lindë në këtë kohë. Dervishët kanë qenë qysh në atë kohë. E ka prej këtyn e dervishlerëve, që Allahu ju zoft në islamin e vërtet dhe drejt, që zbëjnë asë i gjo prej aty në gjonave që Zoti ka urdhnu, e nuk lejnë haram pa bom, bisi përfaqen e tokës, sa që edhe i moralitetin e bëjnë halal, Allahu në ruj, kanë një natë për shemur, ku mblidhen me i ven aty, gjithë edhe bëjnë haramin, ose e dorëzojnë vajzat e tyre, të virgjëra dhe gratë të tyre, sa po e në martuar natën e partë martesës, si më toj dorëzojnë tek dervishi, e dervishi i cili ushqehet vetëm me mjalt dhe me arra dhe me gjalp, Allahu na ruajt. Degenerim, s'ka dyshim që ky është degenerim, degenerim në emër të fesë dhe të besimit. Imam Ibn al-Qayyimi, Allahu mëshiroft, tregon një debat mes profesorit të ti, Ibn Taymijes, dhe njërit për i këtyne që thot Ibn Taymija, thot, s'kishtelon haram mbi sipërfaqen e tokës pa bo. Në emër të kujt, në emër të dashuris për Allahun. Sa që u këthy në objekt shqetësimi për njërzit asaj krajine, dhe shkojnë të kështë e Ibn Taymija dhe i thonë, hajde, jipi i përgjigje këti njërës, se ne nuk japim do të përgjigje. Thot, Shejhu Ibn Taymija i shkova, thot dhe i thash, si ka mundësi që i bën gjithë të gjona, në emër të kujt, më tha, shi shejtani, kur fletë në gjuhën e njerëzit, tha, a nuk beson ti se çdo gjë që bëjnë dhe ndodhë, është e krijuar prej Zotit? I tha, ky po, çdo gjë që ndodhë, është e krijuar prej Allahut, me të mirë, me gjithçka. Tha, ti urren atë që po bën Allahu, ti e urren atë që bëbon Allahu. Të që dashurie pretendon të për Allahu, kër urren atë që bëbon Allahu. I thashtë të Shejhul Islam Ibn Taymija, të bëj një pytje, dhe thot gjithë muridët, muhibat, se kështu i kanë ato muhib, murid, pastaj bosh dervish, pastaj bosh baba, ati, biri, shpirti, i shenjtë, si e kanë ato, gradët të ty në nuk e ti. Gradat e tyre në papat, te sa qëkështë e kryegjyshi. Shkoka më e madhe. Ose, nuk e di si i kanë gradat, se ato e në lojlojesh, e sojsojesh. Thot, i thash thot, atë bëj një pytje, më tha po, bëj pytje.
Thanë nësa i që dua me urën diçka, dhe ne e bëjmë. Dhe nësa i që dua me donë diçka dhe ne nuk e bëjmë. A është kjo argument i dashurisë për të apo jo? Të përzizim? Nësa i që dua me urën diçka dhe ne e bëjmë. Dhe nësa i që duam, e do diçka dhe ne nuk e bëjmë. Është kjo argument për dashuri apo për urrejtje? Tha heshti. Heshtën të gjitha ta që kishin prezentuar dhe ra populli rehat prej ti dhe prej fesadit të ti. Kjo fjalë që unë them është në libra. Dhe kjo fjalë që unë them që u thash pak më përpara, që për atë që bëjnë taloj njerëzish, e gjeni sot, shkoni në disa zonat veriut Shqipëris, shkoni në disa zonat jugut Shqipëris, dhe këta njerëz në emër të shenjtëris, në emër të frymës së shenjt që ju zbret, dhe komunikimit direkt që kanë me Allahun, si pas tyre, janë këthyër në idhuj të gjallë që ecin mbi sipërfaqen e tokës, në emër të kujt të dashurisë për Allahun. Drejqi vetë që ecën me kamët mbi sipërfaqen e tokës. Vazhdojmë me përkufizimet që kanë dhënë dietarët e islamit, dietarët e ehli sunetit, në lidhje me dashurin për të madhin Zot, Gjellalun. Dhe sa kohë kemi? Thot njëri për përkufizimeve, hua bëdhrul me gjhud wa tërkul i'tirad. Të derdhësh gjithë mundësit e tua dhe të heqësh dorë nga kundërshtimi. Të derdhësh gjitha mundësit e tua, po flasëm për dashurin. Të derdhësh, të shfrytëzosh gjitha mundësit e tua dhe sa të arrish në fazën ose në gradën e pamundësisë. Kur je pamundur, kur është e pamundur, s'ka problem, mos e bëj. Amo ti duhet shfrytëzosh të gjitha energjitë e mundshme. Dhe të heqësh dorë nga diskutimi. Zoti më dhe ndaloi Bixhozin. S'ka po pse ndaloi po si çështë? Ndaloi pikë, ndaloi, s'ka më. Ska diskutim. Zoti më dhe ndaloi moralitetin. Po si, po ndaloi për Zotin, ndaloi pikë. Ska diskutim. Zoti më dhe ndaloi kamatën. Ndaloi fajden, interesat. I ka ndaluar pikë, mbaroi apo punë, ska më diskutim. Sepse diskutimi është problem, diskutimi tregon pakënaqësi. Është më ndryshe kur njeriu e bën thot Zotin fal, sesa kur e diskuton çështjen. Apo nuk është kështu? Një përkujzim tjetër interesant që shumë pamjet jashme duket si problematik, po faktikisht nuk është problematik, thot, hua sukru ledhi la jeshu illa biru jetil mahbub. Thot, thash shumë pamjet jashme të apërkthejmë, thjesht si përkujzim interesant, po pasaj do i bëjmë komendin, thot, do të thotë thot, të dehesh e mos dalësh nga dehja vetëm se kur ta shohësh Allahun xhelel xhelaluhu. Pra nuk ka për qëllim këtu dehjen me pije alkolike, por ka për qëllim këtu mallin për Allahun xhelel xhelaluhu. Dhe djegja e dëshira për të parë Allahun xhelel xhelaluhu, e kjo dëshirë mban njeriu sikur është në ajër. Dhe nuk zbret në tokë dhe nuk zbret me kom në tokë. Vetëm se në momentin që shaj Allahun xhelel xhelaluhu, atëherë qetësohet zemra dhe shpirti i tij. Një përkufizim tjetër interesant thot: "Alla yatawalla umuraka ghayruhu." Mos i zgjidh punët e tua, dashuria është atëherë ose dashuri do të thotë që mos i zgjidh punët e tua kush tjetër përveç ti. Mos e lësh punën tuaj dikujt tjetër në dorë përveç se kujt, përveç se Allahut
Xhelal Xhelalu, ai ti zgjidh gjitha, ai ti mbaroi punën tuaj. Ti adresosh çdo gjë Allahu Xhelal Xhelalu, çdo gjë Allahu Xhelal Xhelalu në dorë, ti mbështetesh për çdo gjë Allahu Xhelal Xhelalu. Për kufizim tjetër thot, huwa ad-dukhulu fi riqqil mahbub wal hurriyatu min al-istirqaq li ghayrihi. Ti robërohesh vetëm Allahut dhe të lirohesh nga robëria çdo kujt tjetër përveç se robërisë ndaj Allahut xhalla xhelaluhu. Dy përkufizimet e fundit thot huwa safarul qalbi fi talab al mahbub wa lahju al lisan bi dhikrihi. Ky përkufizim thot të udhëtoj zemra në kërkim të Allahut dhe gjuha vazhdimisht të jetë në përmendje të tij. Dhe përkufizimi i fundit thot an yakuna kulluka bihi mashghulan wa kulluka lahu mabdhulan. Kur të angazhohesh i tëri me të dhe të shpenzohesh i tëri për të, atëherë ka arrit dashurinë për Allahun xhalla xhelaluhu. Lus Allahun që të na bëj prej të dashurve të tij. Lus Allahun që të na falë dhe të na mëshirojë. Lus Zotin xhalla xhelaluhu që të na dhurojë për asaj dashurie e cila na bën neve të lumtur në jetën në kësaj bote dhe në jetën e botës tjetër. Sa më e madhe të jetë dashuria për Allahun xhalla xhelaluhu, aq më mirë është njeriu në jetën e kësaj bote. Dhe sa më shumë që të fitojë njeriu nga dashuria e madhe të Zot xhalla xhelaluhu, aq më e lumtur bëhet jeta e njeriu në jetën e kësaj bote. Për këtë arsye edhe pejgamberi Zotit sallallahu alajhi wasallam i lutej Allahun xhalla xhelaluhu duke thënë: Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wal 'amal alladhi yusiluna ila hubbik. Allahumma ij'al hubbi laka e habbu i leje min kulli shej. O Allah o Zotim, unë kërkoj për teje që t'jem për atyre që ty të duan fort, të duan shumë. O Allah, unë kërkoj për teje dashurin tënde. O Allah, unë kërkoj për teje që të më dhurosh dashurin e atyre që ty të duan. O Allah o Zotim, unë kërkoj për teje që të më mundësosh punë dhe vepra dhe fjalë që të arri në përmjet tyre dashurin tënde. O Allah o Zotim, bëj dashurin time për ty më të dashur për mua se çdo gjë tjetër që ekziston. O Allah o Zotë gjithësis, ne të lutëm i ty që të na bësh prej të dashurve të tu, na dhurosh dashurin e robëve që ti i don dhe ty të duan. O Allah, na mundëso që të punojmë punë dhe vepra që të arrim dashurin tënde. O Allah, o Zotë jynë, bëje dashurin për ty, gjënë më të shtrenjtë dhe më të shenjtë dhe më të dashur për ne, se çdo gjë tjetër. Amin. Insha Allah, o Tala, do të nalemi bas namazit e zanit, bas kujt, bas e zanit, do të nalemi në një ngjarje shumë interesante që ka ndodhur në kohën e imam Gjunejdit. Ka qenë kohë haxhi dhe janë ledh djetarët e zemrave në i takim. Edhe ty ka ndodhë një njarjet, shofim, shalot ala, për në bas. Bismillahirrahmanirrahim, elhamdulillah, salatu, salamu ala rasulillahi wa ba'd, falëndërim Allahun gjëllë gjëlaluhu, mjërësi dhe bekimet e ti qofshin, mjë dashurin e ti dhe dërguarin e ti Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, dhe mjë gjitha ta djetar dhe besimtar që ndjekin dhe e pasojnë rrugën e ti të rindit një gjëkim. Thash kënë njarje ka ndodhur në haqë, në kohën e imam Gjunejdit, kur imam Gjunejdit ka qenë i vogël, ose më i riu në mesin e tyre, dhe e mbledh të djetarët që trajtojshin të tema, kaq, si më thëmë, të prekshme, dhe gjithë se cili për ty në ishe një mezhlis i madh, dhe kanë fillu të flasin për termin e dashurisë për Allahun, çfarë nën kupton, gjithë se cili në një prizëm caktuar. Dhe në fund fare, duke qenë se ky ishte më i riu në mesin e tyre, i thanë, po thuaj edhe ti fjalë. Dhe ky tha,
njeriu tha e arrin dashurinë e Zotit atëherë kur është si më poshtë vijon dy pika. Abdun dhahibun an nafsi. Atëherë kur njeriu largohet prej vetes së tij. Gjitha këto kanë nevojë për të komentuar. Muttasilun bi dhikri rabbihi, i lidhur me Allahun nëpërmjet përmendjes së tij. Qaimun bi adai huquqihi. Atëherë kur vazhdimisht është duke çuar në vend të drejta dhe detyrimet e Zotit të tij. Nadhirun ilehi bi qalbihi. Atëherë kur vazhdimisht e sheh Zotin me zemrën e tij. Ahraqat qalbahu nuru hejbetihi. Atëher, kur digjet zemra e ti nga nuri drita e hijes së rënd të Zotit të ti. Wasafa shurbehu min kesi u dihi, dhe gjithmon pin prej gotës së dashurisë ti. In keshe felohu lëgjebaru min estari gëjbetihi. Ati i është parashit Allahu pavarësisht sa ai është i padukshëm për sytë e njerëzve. Me kuptimin si është paraqitur Allahu, pra me kuptimin e madh e ndjen madhështinë e Allahut xhelal xhelaluhu në çdo moment. Fa idha takallama fa billahi wa idha nataqa fa anillah. E kur flet, flet me lejen e Allahut dhe kur shqipton diçka e shqipton në emër të Allahut. Wa idha taharraka fa bi amrillah. Wa idha sakana fa ma Allah. E kur lëviz, lëviz me lejen e tij, me urdhrin e tij, e kur rrin pa lëviz, kur rrin stabil me lejen e Zotit xhelal xhelaluhu. Thot në fund fare fa huwa billahi walillahi wa ma Allah. Është atëherë kur njeriu është me Allahun, për Allahun dhe gjithmonë me Allahun. Thot transmetuesi i ngjarjes. I ulën kokat të gjithë, fillun me qajt dhe than, nuk e pas kemi ditë se kë kemi në mesin tonë. Allahu na mëshiroft, Allahu na fal. Normalisht që deri tani kemi qenë së bashku në, si më thënë, në zbulimin se ç'është dashuria. Po faktikisht, si arrije dashuria e Zotit, kjo do tjetë, insha Allah ta'ala, dhe tematika e mësimit arqëm. Gjithë drejt tani kemi qenë teori, si arrije praktikisht, insha Allah ta'ala, në mësimin e arqëm. Lusë Allahum, që të në fali dhe të në mëshiroj të gjithë dhe papërjashtim. Qëfse ka në një pyetje, sepse jemi në kohë besoj, kur e ka thonë këtë fjalë, aty transmetimi thoshte që ishin njerëz të mëdhenj të gjithë, nërsa ky ishte më i vogli në mesin e tyre. Pra bëhet fjalë këtë që aty ke moshën 20-21 vjeç. Tani unë se kom pa certifikatën e lindjes kështu fiks, po nuk besoj se është shumë e rëndësishme për temën tonë. Shiqoj që s'pyete për muajin se kur ka lindë. Imam el-Junejdi konsiderohet prej njerëzve më të famshëm në këtë tematikë, tematikën e shkencës së zemrave. Po, qëse ka ndonjë pyetje në lidhje me temën që ne e trajtuam mirë, qëse nuk ka, më mirë është prapë. Elhamdulillah. Lusë Allahun që të na falit, na mëshiroj, lusë Allahun që të na dhuroj dashurinë e ti, sa të jemi zjavë njëtë njësaj bote, dhe të na trajtoj me dashurinë e ti kur dalim për para Zotit xhelal xhelaluhu në botën tjetër. Thrasëm i kamet, ajtë për e thrasëm, thiri i kamet. Subhanak Allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahu yashfi bihi.